Kjo është rruga ekzistuese që lidh qytetin e Rrëshenit me komunën Kaqinar të Mirditës, por pas ndërtimit të digës së hidrocentralit, 3 kilometra të kësaj rruge do të përmbyten dhe askush nuk di të tregoj se nga do të kalojnë banorët e këtyre fshatrave. Intelektualë dhe banorë të komunës Kaqinar dhe Ungërit në Mirditë ngrenë shqetësimin e izolimit të zonës për shkak se rruga rrezikon të përmbytet pas përfundimit të hidrocentralit, punimet për të cilin janë në mes. Ata kërkojnë publikimin e projektit për rrugën e re, në të kundërt, zona rrezikon izolimin. Në momentin që fillon mbushja e basenit për këtë hidrocentral, ai do të zoj ur atë rrugën e vjetër bashkë me urën që dihet se ku është, dhe nuk dihet çfarë lidhje do të ketë zona e Bukmirës, Simoni, Kaqinari, por edhe zona tjetër Ungrejt e Kalorit e Merrat. Deri tani nuk ka ndonjë projekt apo në një version se nga do të jetë rruga re që do të lidhë këtë komunë me Rrëshenin. Dhe ky është një problem. Që normalisht deri tani është vetëm kuadrin e legjendave. Sinjali i parë i përmbytjes së kësaj rruge është dhënë këtë dimër, ku niveli i ujit në orën e cekave u rrit me 2 metra, duke bllokuar dhe lëvizjen e mjeteve për disa orë në drejtim të kësaj zone. Nga ana tjetër, burime pranë firmës ndërtuese të hidrocentralit kanë bërë të ditur se ende nuk ka një projekt nga do kaloj rruga e re.